Dëgjo, ju e dini janë me qindra mira njerëz punësuar. Po? Javën e parë, kur filloi ajo, ai burgu i madh, i 2 milionë gjysë shqiptarëve, kam thënë një diçka, se më thanë që ka parashiku X, Y, Y, s'du të përmend ato institucione, se mos na dalin me deklarata tani. Jo 2, minus 2%, jo plus 1.5 anë këtej. Dhe kam thënë, rënja do jetë me dy shifra, dhe shifra e pare, kësaj dy shifre nuk do jetë njësh, do jetë më e madhe se njësh. Dhe ne sot jemi që pa diskutim e 9% që shko tjerë, në kupton, sepse do jetë 20% me minus, ne këtu do jemi e do t'a bëjmë logarin nga koriku gushje. Po qa do thot kjo gjegje, se 20% minus, po se këtë të? Kjo do thot dhe janë 100.000 vetë atjerë pa punë dhe rinë korik, baje mënd që apo themu. 100.000 të tjerë pa punë? Të tjerë, të tjerë, se janë 110-120 janë me letra sot pa punë, edhe po të vazhdoj kjo indiferencë. Dhe kjo mos kokçarje. Do të dishofësh ata mirat e vetave që ikin. A e diti që jam kanë ikur nga puna mesatarisht 10.000 veta në ditë. A e kupton? 10.000 veta në ditë kanë ikur nga puna, kanë dhënë punën një herë për gjithmonë se dikush kur do filloj kjo punë. Nuk e di kush. Dhe nëse të merresh, unë dua për shembull t'ju them një diçka që ta kuptoni ato dy standarde. Në kohën kur ishte puna për të bërë një të mirë, ne dërguam, do të thënë, iniciativa personale e kryeministrit për dërguar një 30 mjek në Itali. Dhe bëri shumë mirë, i ndihmuam, si gjë s'ka aty. Në të njëjtën periudhë, plus minus në të njëjtën javë, i kemi kërkuar me shkresë zyrtare që të ndërhyjë pranë qeverisë italiane dhe industrinë e Vasonit ta furnizonte me veshjet e tetëra publik italian, siç ishin për mjekësinë italiane, për ushtrinë dhe policinë italiane. Mundet që të ketë bërë një letër, por nuk bëri me të njëjtin temp dhe me të njëjtin pathos. Po. Të bënte të njëjtin ndërhyrje. A dhe kjo në shpesh herë bëhet edhe ndërhyrje direkte, kryeminist, kryeminist. Nuk e bëri. Nuk do ta bëj, po nuk pra, do se sikur. Çfarë dua të them? Kur është puna për shoku, nuk do jemi, ta bëj. Po më fal, ora si. Rezit lutem. Nuk do më gjergjë ta bëj. Po e di më di tani. Po sikur fare mua as ti. Ora, po çfarë për butallë do na marrësh? Pa patjetër që s'do pra. Urdhro? E kupton, patjetër që nuk do, po unë këtë dua të nxjerr. Dhe çfarë ndodh tani? Çfarë ndodh tani? A e dini ju që këto porosi që mundet i bënte fasonin shqiptar, që ndër vite ka prodhuar për tregun italian. Tani ata i marrin dhe importojnë nga Kina. Në vend që ti importonin që këtej. Me mira dhe punë, sot janë në pushim.